Pe 15 shtatori ka shënuar edhe fillimin e gjykimeve në gjykatën speciale në Hak, dhe i pari që u ballafaqua me akuzat që rëndojnë mbi të ishte ishkomandanti i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Salim Mustafa. Ai akuzohet për ndalim arbitrar, trajtim mizor, tortur dhe vrasje të paligjshme të shqiptarëve. Viktimat e Zotit Mustafa ishin të gjithë bashkë shqiptarë të Kosovës. Këta njerëz nuk ishin armiq të shtetit Kosovës, nuk ishin spion. Ata ishin të së njëjtës bashkësi, shqiptarë të pafajshëm të Kosovës. Këto akuza, Mustafa, i njohur gjatë luftës me Novkën Cali, i ka mohuar. A i ka thënë se ndihet i pafajshëm. Po, e kuptoj, po s'ka asgjë me të vërtetën. Por para asnjë nga pika që mi ngarkon kjo zyre Gestapos. Prokuroria ka paraqitur provat që sipas tyre e bëjnë përgjegjës ishkomandantin e njësitit BIA të UÇK-s. Të gjitha këto krime ndodhen në një fshat të vogël dhe të ilëzuar me emrin Zlash. Ai drejtohej nga antar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, konkretisht nga një grup i quajtur BIA, B-I-A, që komandohej nga i akuzuari. Si pas organit të akuzës, viktimat umbajten në mënyrë të paligjshme, pasi konsideroheshin se ishin bashkëpunëtor të armikut. Gjatë marrjes tyre në pyetje, të ndaluarit janë akuzuar se ishin spion, kolaboracionist me serbët ose hajdut. Krimet për të cilët akuzohet Mustafa, si pas akt akuzës, dyshohet se janë kryer gjatë muajit prill të vitit 1999 në një qendër ndalimi në fshatin Zlash që ndodhet në rrethinën e komunës së Prishtinës. Më 12 qershor 2020 u konfirmua akt akuza ndaj Mustafës, ndërkaq arrestimi i tij u bë më 24 shtator.